Sa ditë ne do të flasim, por të kushtojmë pak vëmendje edhe heronjve të Shqipërisë. Do doja në fakt ta filloja me Çermen Valijev. Çermen, në aspektin profesional, kjo është medalja juaj më e madhe. Ju jeni, në mos gaboj, jeni shpallur edhe një herë kampion bote me Rusin për moshën 23 vjeç. Спасибо, что пригласили нас. Që më dha këtë mundësi që të isha, që të bëhesha shtetës i këtij vendi, dhe uroj shumë që në të ardhmen unë do të jem në gjendje që të mbrojmë gjyrat e Shqipërisë. A kishit dhe pak fat, ndoshta duke ju dha mundësi pra Komiteti Olimpik, Federata, gara, pra që të menit, ju dha mundësi për të marrë edhe e një herë tjetër pjesë për ta fituar këtë medalje? Да, конечно. Федерация, огромное спасибо. Фалендерит шум федератус, тот зотит Саид Пайзарени, тот, че бен пернет жду джет, тот, че на демон. Еми шум фалендерус, прокта, фалендерит шум дэ тренер, термалин, дэ нардин. Прошел хороший сбор, ехали, думали только о золотой медали. Квалификуется, да кур шкуам на Олимпиаду, мы думаем в этом про медали на арт, пор пор фат кеш, ну ка ритм дот мене медали на арт. По джесе си, фалендерой шум зотен, че он арита, ти дурой Шиприс медали на пар, ты бронз на медали на лорет Олимпиада, шпресой шум, че на тарт, мы дим на золотой тарит, ты тмар да медали на арт. Çermen, pa dyshim kjo është arritje e madhe në aspektin profesional. A ka ndonjë keqardhje që nuk e ke arritur këtë medalje në vendin tuaj të origjinës, flasë Rusia apo Osetia nga jeni ju? Ne, ja një qëmë një gjileju, ja unë që më blagodari në Albani. Madje të të jam shumë falenderus Shqipëris. Dhe verilis mje i... që më patën besim të këmua dhe më dërguan mua si profesuës Shqipërisë në Olimpiadë, dhe unë arrita letemi që me besimin që më dhenë t'ju është përblej duke marë medalin e bronzit, dhe kjo është një fakt që të jetë pozitiv. Në të ardhmen do të marë dhe medalin e ardhë. Pa tjetër, atë me zi e presim, por dy fjallë edhe me Islam Dudajev. Islam, ju jeni në mos gaboj, jeni nga Çeçenia, i lindur në Dagestan, apo jo? Si e kanë pritur pra këtë medalje në vëndin tuaj? Kam dëgjuar që edhe presidenti i Çeçenisë kërkon në një farë mënyrë t'ju rëmbej përsëri, t'ju marë mbrapa. Falenderit shumë, se fillim, ju përshëndes të gjithëve, falenderit shumë që mftuat në këtë studio. Sigurisht nuk është vërtet të që duen të marrën mbrapsht në Çeçeni. Shqiptarët janë gëzuar shumë për fitorin time, sigurisht të edhe populli Çeçenisë është gëzuar shumë për fitorin time. Në vëndin tim të lindjes të gjithë më presin me gëzim të madhë, me një pozitivitet jashtë zakonshëm. Si që jam këtu, do mundohem të jemi pranishëm dhe atje. Kërkon në mos ka bëj presidenti Çeçenis, prezident Çeçni, t'ju vlerësoj ashtu si që ju vlerësojnë edhe shqiptarët në këto momente? Qëfar premtimi ka bërë në mos ka bëj? Ka bërë në një premtim? Nuk më kanë bërë prentime, letemi konkrete. Nuk ka rëndësi se ku letemi bën performans, ku e jetë performansën e ti një sportist. Letemi rëndësishme është që arri një rezultat të mirë, përsa i përket letemi vlerave komtare që ne kemi si Çeçen. Rëndësishme është që ndikush nga ne, qoftë duke mbrojtur në gjurët e kombit tonë, qoftë duke mbrojtur në gjurët e një kombit tjetër, të arri një sukses dhe popull i gëzohet. Me ka që më bëllë që të gjë.
qartë, Said, ndoshta mund të kishim fituar diçka më shumë, nëse nuk do të ishte ajo padrejtësia ndaj Çermen Valiev? Absolutisht, për mua, unë ja kam thënë Çermenit që për mua ai është kampioni olimpik, dhe jo vetëm për mua, po e mbar komuniteti botëror i mundjes, e ka parë tashmë padrejtësinë që është bërë Çermenit, dhe sinqerisht, na është bërë një padrejtësi e madhe, por këto gjëra, le të themi, ndodhin sport, nuk pranohen, por ndodhin, fatkesia jona. Jam i bindur që sot të Shqipëria thash do ishte me një medalje ari dhe himni do këndosh në Paris, por unë jam shpresëlot që historia dhe përsëritet dhe medalje ari në... Si qëndron kjo puna e ankimit në kasë nga ana Federatës së Mundjes? Po, në fakt që në ditën që na është bërë padrejtësia, ne kemi apeluar një të ankesë në kasë e cila është marrë parasysh dhe tani në fakt po presim se si do ndodhë, kështu që çështja është sepse është shumë vështirë, edhe pse rregulloria e mundjes e thot qartë, nëse dora ngrihet, ajo tashmë ka mbaruar. Gjithsesi, për të vënë një farë drejtësie të djalit dhe të Shqipërisë, le të themi, në vend, ne kemi bërë këtë ankesë dhe shpresojmë që të marrim një përgjigje pozitive, edhe pse ndoshta ndryshimi i rezultatit do ishte shumë i vështirë. Gjithsesi, unë besoj dhe shpresoj. Do doja të kërkoja të dija në fakt më sakt edhe mendimin e djemve se duke filluar nga ju Çermen, si ndjeni në Shqipëri, a jeni ambientuar, si është një ditë juaj e zakonshme në Tiranë? Valbania qësu që qëtë në Shqipëri ndjem shumë mirë. Më kam pranuar, le të themi, si një antar të ri të familjes, për shkak jam shumë falendërues gjithë ambientet që më rrethon. Populli është shumë mikpritës, populli shqiptar shumë mikpritës. Kam arritur gjithë miqtë të ri dhe ndihem shumë mirë me ta. Le të themi, kam edhe ndjesinë sikur jam rritur në një ekip me ta prej shumë kohësh, nuk kam asnjë lloj problemi këtu në Shqipëri. Njerëzit janë shumë dëshamirës, më afrohen, më takojnë në rrugë, kërkojnë të fotografohen me mua, e duan sportin dhe i falenderoj shumë për këtë. Qartë, Islam, vetëm në Tiranë me stërvitje apo edhe keni lëvizur në Shqipëri nga veriu në jug? E keni parë, keni vajtur në jug të provoni detin apo ushqimet, si jeni me ushqimet në krasim me ushqimin çeçen? Cili është ushqimi juaj i preferuar nga shqiptarët? Pero oqit, muj pirit olimpiske më igre në Tiranë. Për para lërë olimpike jemi trajnur këtu në Tiranë. Përgatitja ka qenë e shkëlqyer këtu në Tiranë. Ushqimi është një, le të themi, art i veçantë, le të themi, sepse ushqimin që kam provuar këtu nuk e kam provuar në asnjë vend tjetër. Kur shkuam në kampin olimpik në Paris, i thash zotit Said që ka një ndryshim shumë pak përsa i përket shijes ushqimit këtu. Ushqimi është shumë i mirë në Tiranë. Përsa i përket trajnimeve, unë trajnoj në gjatë tërë kohës këtu në Tiranë. Qartë, Çermen, shkoni shpesh në vendin tuaj? Po, pa tjetër, unë trajnohem edhe këtu, por edhe në Oseti. Pra trajnohem në Vladikavkaz? Në Oseti. Mirë, Said, në fakt do dojë të vazhdojnë duke bërë një paralele me kohën tuaj. Kam më shumë kushte tashmë sportistët tanë se në kontuaj, më kujtojët kur bënim ato kronikat e fashme me medaljet që tundin në përduar dhe thoshit më mirë të jedhim plera se s'kemi asgjë, asnjë kusht. Sinqerisht, ka ndryshim dhe realisht unë du të ndalem të dy gjëhet më të rëndësishme, përpos sot mundja ka një palestër të përmasave olimpike, gjë që na mundëson të stërvitim kushte optimale. Pa ajo që ka shumë rëndësishme, sot ka një ligj fantastik, për posë shpërblimeve që djemë të vlerësohen për arritjet e tyre të medaljeve, gjë që është një stimul dhe një motivim në vete. Pa ajo që ka shumë rëndësishme, ajo që përmënda është sot sportistët kanë një arsye më shumë për të garuar, për të bërë sport dhe për të sjellë medalje, sepse sot ekziston një ligj fantastik që është ligji i gradave honorifike, gjë që unë duat i bëj apel qofë Ministri Sportit, gjë që ne diskutuam sot paraditën e Ministrisë Mbrojtjes, po dhe Kryeministrit,
që këto grada t'i jepen sa më shpejt dje me danë, sepse me të vërtet është një gradë që nuk nderon vetëm djem, po nderon flamurin kombëtar dhe këta e meritojnë. Kështu që mendoj që ka një ndryshim të madh. Ajo që ka është bërë sigurisht nuk është mjaftueshme, na pret një sfidë më e madhe, sepse përmenda që ajo që ka është bërë është historike, po që ne ta mbajmë, mendoj që ministria, kryeministri, shteti, bashkia, gjë që unë duhet të falenderoj dhe kryetarin e bashkisë pa rezerva, sepse ka qenë personi që e ka suportuar më shumëti Falkio dhe klubit Tirana, suportin e djembe, po një falendrim dhe veçan duhet e bëjë, sepse sot djemë të shumë shpejt do kenë apartamente dyre dhe kjo falë dashamirësis të kryetare dhe sinqe që duhet të përgëzoj, sepse gjdo individ apo gjdo sportist punon gjithë jetën për të arritu dhe falë këti pozitiviteti sot shumë shpejt djemë do të pajisë me apartamente dhe kjo është një arritje dhe një gjë e madhe për djemë tanë. Jeni të kënaqur nga premtimet për shpërblime apo shpërblimet, flasë për ajsa është vendosur nga qeveria për medaljen, pra në bas të medaljes çfarë merë, apo apartamente që përmendi kryetari bashkisë, apo edhe një shifër e djeshme, apo ishte njësoj vetëm për ato medaljet? Ajo djeshme, është thjesht shpërblimi që... Shpërblimi për medaljet. Po, duke qenë se është marrë nga fondi rezervë dhe është çështje interpretimi, po që është shpërblimi që i takon. Sigurisht që duhet të jemi kënaqur, ne nuk mund të konkurrojmë me vende që si Azerbajxhani, Uzbekistani apo shtete të tjera që janë shumë të mëdha apo Turqia, që ne këto vende i kemi lënë mbrapa në renditje, po mendoj që kjo le të jetë një indicie për të rishikuar, sepse këto indicie i shërben brezit ri, nuk i shërben vetëm djemve, dhe një motiv më shumë që ne këtë model, këto arritje, këto shpërblime që këta djem po marrin, t'je një indicie për djem tanë që mos na higin, po të vinë në palestrat, të afrohen në palestrat, dhe atjen ata, ato e ardhmja e vendit tonë, ku të nëndërojnë dhe të shpërblehen si që shpërblehen kampion dhe vërtet. Dhe mendoj që me këto shpërblime, me këto vlerësime që tashmë janë bërë djembe, u mendoj që është një arritje dhe është për të falendëruar. Ne në faktë nuk na ka ndodhur ta kemi dëgjuar shpeshtë, por ja që ja arritëm ditës që edhe Shqipëria të ketë pro dhe kundra për naturalizimin e sportistëve, edhe pse pash në letër jo dhe njësit shpet kontaris italiane kishte mbi 60 të naturalizuar nga gjitha vëndet. Në fakt, më vjen mirë që e bërë këtë pytje, një nga ato që jam lerguar kam qenë unë, po sot jam këtu, unë kam parë shpesht në stadiume të futbolit, ku nuk lynë fare ekipe shqiptare, nuk lynë fare djemë tanë shqiptarë, edhe shofim që vajt një flamurë këmëtarë, që është një krenarin vede. Dhe i djenë imi krenuar me sportistët, që janë lindu, janë rritur në Shqipëri, por që kanë ngaruar për një flamur dhe për një kom tjetër. Jemi krenuar. Absolutisht. Unë mendoj që sot. Dhe, sinqerisht, i bëj thirrje, gjitha tyre shqiptarë, gjitha tyre vëllezërve të mi, që e duan këtë flamur, sot këta djemë meritojnë mirë njohje, sot këta djemë meritojnë vlerësim, sepse nderimi që djemë tanë i kanë bërë flamur këmëtar, është ai më i mirë. Dhe, sinqerisht, e thëm nga zemra, sepse ne mos të harojmë që ne sportistët kemi një të shkurtër karriere, dhe sportistët rrojnë për mundësi, dhe sporti është mundësi, dhe djemë tanë e ka shfryzuar këtë mundësi për ëndrën e tyre, po ëndra tyre është ka qenë ëndra e mundjes shqiptare dhe Shqipërisë, dhe sinqerisht jam i egzaltuar për atë që ka djemë nga kanë duruar.